Çmimet e produkteve të konsumit në Lezhë janë mesatarisht 30% më të larta në krahasim me qytetet e tjera të vendit. Ky shqetësim që prek së tepërmi xhepat e qytetarëve ka nxitur komitetin rinor që të ndërmarrë një fushat sensibilizuese, por ndërkohë ka kërkuar reagimin e institucioneve që duhet të ishin mbrojtëset e konsumatorit. Këta të rinj kërkojnë që ky shqetësim të mos bjerë në vesh të shurdhët. Kjo referuar faktit se kanë mundur të marrin një përgjigje në zyrën e mbrojtjes së konsumatorit pranë bashkisë Lezhë. Në Lezhë çmimet janë 30% më të larta se në vende të tjera. Ne ngrem zërin përkundrejt kësaj padrejtësie që bëhet. Ne shpresojmë që zëri ynë dëgjohet. Shpesojmë që të ketë të merrën parasysh këto problematika që ne ngrim. Në bashkinë e Lezhës ekzistojnë institucione për mbrojtjen e konsumatorit, por që në fakt nuk janë përgjigjur kërkesave që ne i kemi bërë atyre institucioneve përkatëse. Është diçka të cilat ata kanë si detyrë të merren me konsumatorin, me të drejtat e tij si dhe detyrat të që kanë ata si institucion. Në lidhje me këtë problem që ngren të rinjt, Bashkia e Lezhës nuk ka dhënë asnjë shpjegim, ndërsa ka bërë të ditur se do të ndërmarrë kontrole për këtë qëllim, si dhe do të angazhojë edhe institucionet e tjera për të verifikuar nëse ka abuzime me çmimet.